Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Kënaqësi t'ju kemi këtu. Se u gjetëm. Shumë faleminderit Hysne, shumë faleminderit Axhagane. Është kënaqësi me pa një bashkëdyzim ose një bashkëpunim të tillë që e keni sjellë edhe ju, një këngë e cila i kushtohet tokës së Kosovës, e quaj të roj toka e Kosovës. Zotri Gani tha që është një rapsod i cili ka kontribuar në folklorin e Kosovës vite e vite të tona, ndërsa Hysne Klinaku besoj që e dim gjithë, na ka sjellë këngët e tij vit pas viti, jemi rrit, në fakt sidomos gjenerata ime janë rrit me këngët e zotrit Hysniut. Faleminderit na keni ndëruar me prezencën tuaj. Po e nisim nga Axhagane. Axhagane, qysh po ndihesh që kënga tashmë është lansuar, është prit mirë nga publiku, edhe sot jeni këtu me na tregu më shumë qysh është realizuar, qysh ka ardhur deri te ky bashkëpunim? Faleminderit, edhe pse kanë kaluar pak një dy ditë, kisha me ju përshëndet juve, edhe ditën e flamurit. Kur së zhvonë? Ditëlindjen e komandantit legjendar Hatem Jashari, familjen e tina, gjithë dëshmorëve të Kosovës, ja uroj gjithë shqiptarëve, edhe stafit juve. Shumë faleminderit. Po mirë, mirë, mirë ju të një kështu, e falendare profesorin në ndarum, këngëtarin me një orën, i snik. Më ka afru, në jam i vogël për këto, po për respektin që e ka posë dhe e kam për to, kështu që e bon që ato. Nuk ka njerëz të vogël, Axhagane. Ka njerëz që sjellin vepra të mira, edhe ata ndoshta që zduken, janë prapa ose punojnë qetësi, janë njerëz të mëdhej gjithë, kështu që edhe zotëri Hysni ka bënë zgjidhje të duan. Zotëri Hysni, një këngë e cila i kushtohet tash tokës së Kosovës, si është prit, si u pret, si rrjedhë gjithçka? Kënga është prit më mirë se që e kemë mendu. Po përmirësoj veç pak, është një gabim pak të klipi, sepse muzika nuk është bërë me primeje, po është konga është populore vjetër, po ne kemi sjellë të përpunuar bashkë me Bacin Gani. Dhe tu po them edhe para Bacit Gani që do të thotë dëshira për ta përpunuar këtë kongë dhe për ta sjellë në këtë formë ka qenë e të dyve. Të dy bashkë kemi shprej dëshirë dhe unë mendoj edhe do të vazhdoj kështu, që bashkëpunimi me gjenerata ka rëndësi të madhe në ruajtjen e folklorit. Nuk mënon, nuk do të thotë gjithmonë vetëm fjalët boshe, jo ta ruajmë vjetën, jo ta ruajmë popullorën, po me fakte konkrete, me bashkëpunime konkrete, besoj që kjo arrihet më mirë. Axhagane, nëse marrim ose e krahasojmë kohën periudhën e atëhershme me periudhën e ditëve të sotme moderne, sa po mendon që përruhet folklori ose po vazhdohet kjo traditë ndër vite edhe tek gjenerata tjera? Se ju keni qenë një gjenerata e artë e cila e ka sjellë në mënyrën më të mirë folklorin, e ka paraqitë tek publiku ashtu që është paraqitë edhe pse në kushte ndoshta shumë të vështira, po që ka ardhur dhe edhe jemi. Nuk pe di, tash mendimi jam është duket se ka pas këngëtar shumë të mirë, shumë të fortë në atë kuptimin ma herët, po pak pa vjen të ju vërfnu për mendimin tem. Gjeneratat e vjetra po shkojnë, po gjithsesi mirë është, edhe pse u vërtnu, kemë për shembull rapsat, kemë Lapusha, Ko, Drenica, Dukagjini, kështu që unë nuk unë fillu shumë herët, për vitet të dhejtë aty, dojt i kom Leqan aty, ju më rritë ma shumë kumnej të BTS-es, të Sefa. Nuk jam në i këngëtorë shumë e fomë, po jam e mitus i Sefës, i Sefë Mleqanit, këngëve kërshnike. Ashtë zërë me kënu, ashtu që shaj ka kënu, po jam e mitus,
kunknu me këngëtar, me këtë shumë këngëtar, ndarës më kumë shku me dy shok i kumë pas, Ali Zagjonin dhe Jakub Krasniqin, diku 10 vite, i përshëndes. E kështu që ndarës më neja ku kumë qëllu, ku ka pas tjerë këngëtar, gjithë më kanë shtim me kënu. Edhe kështu, po do të ketë. I përshëndes, i kom shuk edhe këta Dita Sela Kovaci, të të kukësit, të krumës, Hamet Kastratin për parimin. Shumë mirë. Janë këngëtarë të mirë. Hysne, qysh zgjodhët që Ganiu me qenë pjesë e këngës? Veprimtaria ati sigurisht. Më gjithë, kryesisht gjithë që ka i përmendi, pasi kanë deri këtu, kanë qenë frymëzim edhe në rrugtimin tim në muzikë. Si Bita Sefës, si Sefa vetë, po edhe rapsodet e Kuksit, pa. Edhe nga Dugagjini, kështu që kanë qenë rrugtim imi. Mënyra se si ju më në taku dhe të të përveç që i kam pa në prezentimet e ti, pasi nga ne, imi taku në dy herë radhazi në Darsëm dhe kemi kënuar në Sofër bashkë. Edhe pse ta shka ndodhë pikrisht kjo kongë, sepse kjo kongë është përgjellur që në ka shku mas miri në ato dy raste ku kemi kënu. Ka rrjedhë kështu vetë veti ju, pa ndoj u shtrim para prak, kemi kënu bashkë dhe ka dalë mirë. Ka qenë spontan. Edhe kështu ka qenë gati si iniciativa të dyve. A e bojmë? E bojmë. E bojmë. Po, shumë mirë. Sa ku ka zgjohet me u realizu, ku është filmu të pës Hysne? është filmu në cilën pjesë të Kosovës, apo jashtë saj? Koha e incizimit nuk ka zgjohet shumë. Unë kam përgatit vetë në studio. Janit thjeshtë se artista nuk e komplikoni. Po, e këmë punu shpejt dhe e kam fëtu basikani kjo i ka orë pak surprizë. Tha, po t'i ke thonë, tha gjatë korrikut, pa, përbojmë a, thash, po përbojmë se këna thonë, edhe e realizumë. Për në dërsa për gjërimin vendet i një ma mirë, ba si ga ne, nga të regonë. Gjërimi jo bu një piesë, po më dojnë në fshatë temen, në tokë temen, një piesë jo bu në fshatën Sadar, Shalë, e tojnë. E pjesa fundit të ponë të një restoran kremjerë, natyra. Pa. Kështu që... Më brënda një ditë janë gjëru gjitha pjesë. Është përfundu gjithë qka, është përfundu gjithë qka. Për razgjërimit, po. Jeni falenderus me fatë dhe që keni sjell një bashkëpunim të tilë, me një kong të tilë, cila ka qenë edhe maherët, vetëm është risjell prap nga jo? Po, sigurisht. Të e falenderu rësorin. E të kishë marë mua Leja Gjagane me këndu kështo? Po, sigurisht po. Apo i natyres të tilë është projekti i parë që e realizon? Po. Po, i natyres të tilë dhe të tëtë është projekti i parë? Po. Po, vazhdojnë me qenë aktiv në për oda, diku, ose diqka e tilë, dasma, ose... Po, kështu në dasma, pak jo, po është koha, tashë. Lesnija, jo, kështu, po, prezent, po. Neja, kështu, marë pjesë, pak shëndetje, ase, po. Jo, me qënë se kësil këtë kohang, po dukës që me shëndetë që ndronë shumë mirë dhe uroj të kesh shnetë edhe tutje. Fanderi shumë. Jo, me shumë plan të veçantë, po tash me realizimin e kësaj kohangë dhe tëtë, veç kam fillu me fitu bindjen që është vërtet mirë me bashkëpunu gjeneratat me gjeneratën. Unë kam pas para disa viteve dhe kongë me rapsodin Tash të ndjerë Hashim Shalën dhe është pritë shumë mirë ajo kongë. Kam pas kongë edhe me gjeneratën me djalin tim 7 vjeqarë. Kështu që mendoj që sidomos folklori dhe tradita jonë duhet për cilët nga prezom, nga kjo gjeneratë pequ i vetën kushtimisht gjenerata e mesme e pas ta jo të gjeneratat e reja. Kështë ato është me shtuve që dhe këtur për realizimin e klipit, i di fanë lëndëroj shumë do të dënartin edhe bashkimin, kompanin do të on editor të cilët kanë realizu klipin dhe kanë qenë shumë të mirë me neve gjatë gjithë kohës, jenë kujdes që të dalë kështu si ka dalë.
të dalë një produkt i mirë, një produkt i cili besoj që i flan shpirt se cilit nga dashamirët e muzikës folklorit edhe nga dashamirët e muzikës. Një mesazh për krejt të rit e Kosovës dhe ju vetëm, cili do të ishte që ndoshta një ana prej pikave të forta të ky mesazh tjetë dhe të përcjellët që mos ta lënë vendin, të qëndrojnë në Kosovë, të punojmë fort me njëri tjetrin, mos zhgënjemi as nga institucionet, po të përmisohemi gjithë së bashku, Haxha Kani. Ashtu është, që është ju, po, o thani, nuk isha qëto fjallët e tua. Pja u qëtë pikën. Pi për seriti edhe kështu që me vazhdua. Po. Moru tradita, më, e folklorit. Shumë e vërtet. Të gëzohemi, të punojmë, të këndojmë në vendin tonë. Shumë e mirë kjo fjalia. Kjo fjalia për ta mbyllë këtë intervistë. Unë uroj shumë të keni shëndetin. Faleminderit që ishit prezant sot. Kënaqësi e madhe për mua, besoj edhe publiku e ka mirëprit shumë mirë, ata që i kemi, që i falenderojmë çdo sekond që janë me ne. Ndërsa për ju vetëm shëndet edhe projekte tjera me sukses në ardhshën. Faleminderit. Ju uroj sukses edhe juve, stafit. Edhe ishte kënaqësi. Shumë faleminderit. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë, Hysne.